Për shëndet e të dashëm i dhe mi kesha, mirë se erdhët për sëri në kanalin tim. Sot, do të flasim për një tem që nuk e kemi folën do një sepse do të, të shikojmë se si ndajnë nivellit e gjusë italiane dhe jo vetëm. Pra, gjithë do gjuhë e huaj ndajt në tre nivellit. Do të shikojmë tani. Më Atere, kemi nivelin e parë, që në italisht e livello elementare, dhe hynë grupet A1 dhe A2. Pra, i vura këtë, sepse ndonjeri kam shënuar A1, A2, A2, A2 e eh, mbës keni pjëtër vetën që në këto A bëcë, që në vëmësusja këtu. Tani do shelojmë, pra, në qëpëse i përkasim grupit që jemi fillestar, imi tek a 1 dhe A2-shë. Kërë jemi livello medio, nivelli mesëm, i përkasim grupit B1 dhe B2. Pra A1 dhe A2, do më thonë që A1 ishi është qikë më i ullë dhe A2 ishi. Këto janë nivellet. Livello avancato i përparuarit, C1 dhe C2. Atere, qëfar nivellet duhet të bëjmë nevo të qëfar nivellet nga duen? Në qofë se je për shumë do punosh një tali, do punosh thjet, një pun të thjetë, mund të shkonë në drejtë e nivelli B2, po nuk është ndaluar që të shkonë që të një, njështë dhe të dyshë, nuk është ndaluar kjo që. Të që të një, C1-ën dhe C2-ën e bëjnë zakonisht ato studentë që do vazhdojnë për italisht. Çfarë provimi bëjmë neve që na jepet diploma gjuhës italiane? Na jepet Celi, pra në, në Shqipëri është edhe këtu na thin ku jetojnë Celin, kanë për Celi 5, po do flasim me radhë. Atëherë, zajmë finale do të jetë 5. Ë uh, 5 pa Celi 5 uh, është kur bëhet uh, kur ti Kur ti je në një vënd, e di shumë mirë italishtën, pra të pesa, dhe do që të japështë më simpë të kësaj gjue. në, në gjuën italiane, duhet të japështë pravi me gojë dhe me shkrimë qelin cinque. Atere, qelin 1, 2, 3, e japin të gjithë njërët dhe pas, dhe më thëmë marë një certifikat që njofin gjon italiane. Cili 4 është ai që mund ta marrësh dhe është më i përparuar. Dhe cili 5, si e tham, është për mësuesit që duan të japin gjuhën italiane. Në qoftë se jeni në Shqipëri e do të shkonin në Itali, edhe doni që t'ju njihet gjuha, mirë është ta bëni provimin tek Instituti i Gjuhës Italiane që të merrni çelin. Që kur të shkoni në Itali, të bëni edhe një provimin. Prandaj janë këto. Tani do shikojmë se si ku mund të studiojmë disa gjuhë. Atëherë që të na njëfë diploma e çfarë do lloj gjuhë, italisht, anglisht, spanisht, gjermanisht dhe frëngjisht, pra italiano, është mirë ta bëjmë provimin ose të ndjekim kurse tek Instituti Italiano di Cultura, që bën provimin me Çelin. Atëherë, këto janë disa disa institute që nuk më ka paguar njëri, domethënë po i bëj un për të ndihmuar juve që ndihni gjun italiane te kanali im, që në qoftë se doni të bëni një të huaj, është mirë që me vërtetë që janë sik më shtrenjtë se kurset e tjera, po pa isën në me një certifikat ose me një diplomë që do jetë e ofur dhe në vendet ku do shkoni, në Itali, në Angli, në Spanjë, në rregull. Prandaj ashtu se ku mund të keni një ide që mund të bëni këto kurset. Atëherë do doja të thoja që Uh, me vërte unë po i thajmë këto, po ju dhe duhet të pyes në vëndet për që a njifet, apo njifet vetëm një piesë, se ndo një erë që mund që vetëm një piesë, jo gjitha më bëni provi me shtesë, pra dhe një erë, pyes ati ku të shkoni, a njifet apo nuk njifet, se në qofë se të nuk njifet, më mirë mërë të bëni ati ku të shkoni, në të ali për shumë, o të në Angli, më të bëni në Shqipëri e të ardzoni dyar er lekë. Atër e vazhdojmë në qofë se ndodhin në Shqipëri tani. Në qofë se ndodhin në Shqipëri, italishtën është mirë të bëni të institutë italiani di kultura që bënë qelin e tha. Në qofë se do një të pësoni anglisht, ingleze, është mirë të bëni të British Council. Në qofë se do një të bëni spanjis, spanjolo, të institutë të Cervantes. Në qofë se do të bëni germanisht ose italisht të desko, është të institutë të gëte. Në qoftë do të bëni frëngjisht, është më mirë ta bëni te Alianca Franceze, në frëngjisht që kemi bërë këtu Alianca Franceze.